Situata në veri të Kosovës duket më e qetë dhe përballja është zhvendosur në rrafshin e retorikës. Në momentin kur prania e KFOR o qytetat me gjemba të vendosura që prej tharzirave të 29 majt në Zveçan, 500 trupa të reja nga Turqia ju bashkuan misionit paqëruajtës. Lista serbe e bindur në përsëritjen e zgjedhjeve vë kushte për pjesëmarrje me asociacionin dhe largimin e policisë së Kosovës nga veriu. Kurti i gjendur në mes të kritikave konfirmoi për mediat prestigjioze ndërkombëtare mos rënien dakord me qëndrimin e fuqive të mëdha. Fuqitë mëdha, një term ky i përdorur gjerësisht gjatë luftrave botërore, por që gjithsesi mbart bindjen se ato vendosin. E nëse është kështu, a është Kosova vetëm? Po Kurti, a është pa mbështetje? Këto i diskutojmë në vijim, teksa aftojmë në bisedë ekspertin e çështjeve politike në Kosovë, zotin Dritero Arifi. Faleminderit që pranuat ftesën, zoti Arifi. I falenderoj edhe juve, mirë rama. A mund ta nisim nga fundi? A mund të themi që Kurti është vetëm sot? Për fat keq Kurti është vetëm për Kosova jo. Prandaj edhe pe i bëjt presion i madh zotit Kurti që të jetë në një linjë me atë që ka fuqit përëndimore po dëshirojnë të zbatojnë në Kosovë. Fuqit, do të me kuptu se si e shohim fuqit përëndimore në Kosovën. Jo, ne si e shohim. Ne si e shohim, ne kemi po Kosovën dhe Shqiprin të bashkuar, për ja që nuk mund të bënim. Dhe fuqit përëndimore nga tregun rrugën se qka duhet të bënim. Kjo është ajo që termi fuqi që ka nënkupton. Pra, dhe një për mënyrë, zoti Kurti po mundohet që të bëjt diçka në mënyrë unilaterale që nuk po i arrin asnjëherë dhe po e dëmton më shumë edhe raportin në Kosovës, po më shumë edhe vetveten. Pra, vetë ajo që ka ju e lexuat më herët në New York Times, por ashtu edhe sot është botuar në një shkrim në Frankfurter Allgemeine Zeitung nga Martins, një gazetar po ashtu i njohur për në Kosovë, po edhe cili e ka intervistuar zotin Kurti, pak a shumë në të njëjtat linjë është ku diplomatët e huaj realisht nuk flasin në mënyrë pozitive për zotin Kurti dhe edhe qasjen e tij ndaj politikës. Pra, perëndimor të shohin në Kosovë shumë etnike dhe prandaj ata për komitetin serb i kushtojnë rëndësi jo për shkak të Serbisë, por për shkak të investimit që kanë bërë në Kosovën multietnike, sepse projekti perëndimor i quajtur Republika e Kosovës duhet të jetë një vend ku të gjithë mund të jetojnë të lirë dhe të trajtohen barabartë. E që në sytë e perëndimorëve, Kosova nuk po i trajtojnë pakicën serbe të barabartë, apo të paktën nuk po mundohet që ti trajtojë sidomos pjesën veriore. Dhe kjo është ajo dilema e madhe që qeveria e Kosovës, as qeveritë e tjera të Kosovës, nuk e ka kuptuar se çka po dëshiron perëndimi konkretisht në veri. Ata po dëshirojnë drejta më shumë se sa që kanë serbët në jug. Pra kjo, edhe pse nëse nuk e kanë thënë në mënyrë publike, pa mes rreshtave politike kuptohet që Kosova duhet të bëjë një kompromis jo për Serbinë, me Serbinë nuk ka lidhje kjo fare, kjo ka të bëjë me rregullimin e brendshëm të Kosovës, e cila duhet të jetë një model që SBA do ta prezantojë në botë si historia suksesi. Dhe kjo zoti Kurti për fatkeq nuk është duke kuptuar lëvizjet politike të SBA-ve dhe BE-s dhe duke ndërlidhur po ashtu me konfliktet që janë në linje të Evropës. Dhe gjithë kjo e komplikon situatën zoti Kurti që të jetë, po themi, në termat e një suvereniteti absolut i cili realisht më nuk ekziston. Kjo është ka mbetur një term në letër, por në praktik ne jetojmë në sistemin post-vestfalian, ku shtetet kanë shumë pak suverenitet, pra duhet të jenë kooperative dhe të bashkëpunojnë për shumë çështje dhe të bëjnë kompromise për shumë çështje. Asnjë shtet sot nuk është suveren, po asnjë SBA-ja nganjëherë duhet, po themi, me duru gjëra të cilat nuk do të kishte duruar në një botë tjetër.